Tani do të ndjekim një interpretuese të talentuar që vjen nga kolegji I femrave Mehmet Akif. Vajza me emrin Silvi Rusi do të na recitojë një poezi të gjagjit të saj, Zotit Demir Rusi, me titull Ku po shkojmë kështu? Vërtet kanë ndryshuar shumë. Zdo ta diash skusht që tijet që jam unë. Se cili shë punën në halin e vetë. Spyet më njëri e gjalla vdek. Ska njërzi lëk as dimbja as dashuri shojnë pun të vetë ati kemë të rezi. Ti kush përpëllitet e hajt me shpirt, rënduar goxham base dhe rëskript. Të tjerët rreth e rrotull vazhdojnë jetën. Shtyllave hapin syt shojnë vdekjen. S'ka më keqardhje dhimbje as shpirt, e po je dikush I katër që I bëjnë syt. Dhe në tartë fundi, hiq mos më ndje. Madje shkoj lumtur me çka lë këndej. Bota rrokulliset po kthehet ngremin, kafsha njëri po shton. Humanizëm? Çfarë? Mbeti fjale moçme. Iku, u shtuk, s'ka më nkon në soçme. Gradualisht njerëzit po kthehen kanibal, madje dhe duan të të hanë të gjallë. Ku po shkojmë kështu krejt, ku të ru, thyrë në mamandjes, pak jemi këtu. Ndani, ndimoni, hani, rini bash, më varë dhe Aleksandri, më vëlla duar jasht. Unë I dua njërzit bashkë me tolë dhe jetën. Tash, në duket shpejt, nuk e prez vdekjen. Do t'i them burëm, prit në më kadali, jo nuk I tutem, do t'i ri për balë. Bravo! Tani do vazhdoj me një vogëlushe bukuroshe që vjen nga prefektura Vlorë me një poezi të Ali Aslanit. Vajza quhet Ana Muqo dhe pjesa që do interpretoj titullohet Han Kohala. Suksese! Han kohala isha, han kohala jam. Han në sve kisha, han në sve kam. Nuk më mbushet syri, nuk më mbushet zemra. Nuk më piqet tylli, të me të tila femra. A të pala, heshti. Hoqi, përshpëriti, një kujtimi vjetër, erdi e goditi. Kur isha në kohala nuse, topi borës, kur a I e bante në pëllëm të dorës. Vishë edhe në gjyshe, si kurse një flutur, si kurse një flutur, në përfleta futur. Kam një hëmë I motra një, e se si tot. Hala do një nuse, nuse goj plot. Si një zalë të barë, e si një zalë të fort. Hala do një nuse, si edhe I biri. Rënjët për I argjendi, degët për I floriri. Qenë ka mos na qenë ka një haldi I bin mes. Na e to për nuse, që për ti me mbes. Fëta, fëta, fëta. Mura I konë gjën nga zjari, cura dhe nga qepi, një gjedan prijari. Na I sash, trazoj, nuk trazojnë kur, njëri për në gush, tjetri për në fur. U më martë të kek që ne mu për shkurban, për e fisit ati, anë e ban ku janë. Hala thotë të drejtën, që pasit të sy, si do për e nuse, nuse dhe rësë dytë.
Qarti për zemanit, shumë zemani keq. Shumë iran për plaka, e shumë iran për pleq. Hoxha nuk trasohet, ka ti nuk në mbeti. Me të tila femra, halimam në qeti. Halimam në nuse, halimam në qupa. Një lëkur kunade, hedhur për mi supa. Tunden edhe lëkunde e në mes këputen. Në përduar të rëshkasin, por në zemra futen. Punët e tyre vetëm lajnë edhe lyen. Edhe në përvale, ven e vin edhe thyen. Zemra me një mashku, valja dhe të dyt. Ju plasit të edhi balit, ty ju plasit syt. Atëherë, tani do vazhdojmë me një interpretues të ri, Eglis Toska, talent i ri, aktor i lindur nga natyra, si që shkruan zonja Zamira Korace, vjen nga Cilliku, dhe do të interpretoj një pjesë me titull Kosovare. Poema kosovare. Jam shqiptar e kosovar. Zote krenar, zote bujar. Mbi këtë dhe që e kam si fe, pa edhe për mbi fe, se e kam vatan, e kam atë dhe. Ti është kja, po thëret, ti është kja, po për te gjelartë mret, se unë jam barbar. Pa jo bre, jo bre nuk jam si po për te ti, si po buqeti ti, është kja i zi. Po vendin tim, unë e dua, e lirim, e dua, e nuk dua zot mbi mua, se janë këtu ku nuk ish njëri, ku nuk ish kufi, ashtë fqinëri, e ashtë kjatë zi. Pa e unë janë këtu nga moti, kur vetë zoti, e bëri fushën fush, e malin mal. Ej, unë janë këtu e do t'jem tem, baba dem, morë sa malit beti, e hiri mal për sëri. Ta shëmë bashkja kufin, që ngritën e vëndin tim, e përmbi varë të vlau tim. Ta shëmë ba me zjarë e në shpirtit, të vojtjes dhe të urejtjes, me zemërim e vrullë të math e bubullim që s'kam përim, se vjetë ti më qave, më ndave, pa i ti më vrave, armik gjelat, armik jugat, morë ti bërë azap e punë su tremba. Ti ngrite kufire me gjemba, fortesa ti ngrite, e unë ti shëmba, e tani, aty ku ti jo shkja i zi, ngrite kufit që qanin e ndanin vlazëri, sot e nesër shkon e valon, po i bjarës mes për mes, e gjërë në brez, unë bas me gas në gurin tim, të dheu tim, të papësim bëri tim, sot e për jetë e jetë pas jetë, e ndjej se si fletë me zetë e qetë, dhe i matë, vetë nga dheri poshtë. Ta mbroni dhenë, me zjarë ta mbroni, me gjak ta mbroni, të derdë një gjakun me grusht plot, por asot e as motse, lotje shtërobëri, gjaku, liri, jam e shtërmathe boja li, po kam një zemër në gjokë si në tim, që pa pushim a resitrin e babën tim, kërë kujtoj, vajtoj, të pashtë të vrarër, baba, e pa që i finë si për ata, rrethe për qartë me gjandarma, desha qaj, sjava dot, deshat për tas, për tita dot, e prita sot e derë dhe vetëm këtë lot. Po tani, tani jem gati të vdes qësot, se rëj për mot, në bëtër me gjak, po jo me lot për këta ve, që e kam si fe, për mi fe, kam vëtan, e kam adhe. Shqiptar,
Bravo. Prendem. Grupi i talentëve nga ansambli Kaltërsia vjen me dy interpretime. Me përfaqësues Ermela Kadria që do vi me një monolog, Ersa Hyseni dhe Kaltrina Hyseni me një dialog. Suksese. Talentëve Kaltërsia. 20 vete ishim, 20 vete ushtar. Një cigare kishim, kush me nes më par. Dili na përvlonte, e tja na kish tha. Nga cigare as dajshim, as njani me unda. Me një zë vendosim të herë lotari. Kjo nuk ka shprall, mos t'ju mi që di. A i që do të shkrunde emrin më madhështor, ati do t'i lëshonim cigare në dorë. Rëmë të gjithë menime, si shte forte lit. Emrin më madhështor, cili kish me gjithë. Muan që e shiftyra, gjitha emrin nënë. Mendova cigaren, mua do ma dhanë. Unë e dzuën litrat, nuk isha fitu, sepse vetëm 18, në anë kishin shkru. Vetëm njëri tjetrin, ftyrat shprenin mal, e ndezën cigare, e thithën me rall. Dilis na përvlonte, e tjenë dham një nanë, zemat na i galtonte, e me dashton, nanë! Përshëndetje, unë quhem Melisa Hyseni. Vim nga qëndra arteve ansambli Kaltërsia. Karare e zjenë nër bajama, e të bineve këshuetve të ama. Qike moj bi, që kjan e fshan, kjan e fshan, e vetullat vran. Kjala shumë moj lumnana, tu që ndisë mra gjulpana në palku, ja mu zdartu e kërku. Po që ka ke që lotin zori? Ku ke dhima? A ku ke zori? A po drume mi hajnis? Qyrë se kjo mu të qenis? Nuk ka gjo mi nan, sa gjo? Po po të them se në kotë se mra. Nan, dash një jam ka me lis. Pra ndë kjo mu të qenis? Tu tham goja mi që pëthue. A ka shpeti mi e tërbue? Fam një gjallin pikër cuna, se po bana hen zuna, bana pala të mdanë dirë, nuk e pështëm jo me e fshëmirë. Jam shqiptare, e bi shqiptare, e të fjallin nësë më në bare, asë më në nuk kam hajlis, vetë se kjo e du qëndis, e qka zema më ka pengu, ashtë e din ojnon për mu. Falë më bi, masë më lënë grepa, dash me më diftu, pëse të zimra pesh të ashtu? Nëm, dash një jam ka më gjis, pra të kjojnë të qëndis. Mori di, moj si pra në vera, pash një atë njëllë, pash një atë hanë, më diftu sot, që së kojnë kënë zonë? Për që pas të kulli thumë më nënë, dash për tasë s'ma manera, s'ma bashpia, s'ma badera, si kam vojnë një fjallë kërkujt, po po ta them me pesë dë zotit, ty tu fjallë me dëgju, as kam dërmen me t'u lagu, zemë ndërshë së mund të ndaj, mlet qëndës e mlet të qaj. Ungrit nana, loti pështun, partë bis, sy gjën zun, kalun dit e kalun let, vajza me gojës po flet, me gojës flet të shëllëngu, lëngon keq mbi atë shtrojë të dekës. Shpesh her paket edhe miket, ftyra e saj për si flokbore, më navgjën pon se lëshon për dore. Por punon e që
mexicana tem mal. É povo, é vendaval. Morian Grob, animais também tive tu. Sete os ema pês na chu. Não, das nem como diz. Que eu vai me af, como tu te diz. Que eu vai me af. Mas deixa de oi. Por o que pode que se a fiola goi. E fiola tira a sua linzore. Më nafë gjithë po anë prapë ndore, mori. Por du të duarë për së florini. Bipit hurë vdekje e ngrini. Kukë me anë a kjanë me lotë. Kukë që me gjithë të mjenë sotë. Që gjithë të zizë në nënë. Nënë këtë qilë, nënë këtë hënë. Merë për njuhë që pa të dhejmë për jasaj. Kishë pas këtë ku që zi. Me të që ndisë, gjithë dashni që kishë më lisë. Kryt la mujt, kish punu Për rreth shqipës me dorë preru Fjallë të hershme, fjallë të parve Se Shqipnia është shqiptarve E në skajet fjallë e lirë Merë në të shkrenda pështilë e bi Qësë pat një o tjetër dashni Ishte shkriveq për Shqipni Eja ju mpia, ju zonët e malin Ju që kjani ndek një ideali E për pysim në këpujare E në hroni bimë shqiptare E tu e puh me mahle vaj Nja flamu që dora saj Ditja që bukur me qenis Pse dashnia kish mu lis Livuni Dashnia për vënduj Tu jetë stolia Në vend të të shkoj o fjallat parve Se Shqipnia është që shqiptarve Livuni tok Si që motja të pjetë të kastriotin E për horisni me t'gazë, vaj! Rafë Shqipnia! E flamu e saj! Faleminderit! Tani, do vim me një talent nga grupi i talenteve me aftësi ndryshe. Eusebio Gjoni vjen me poezin O flamur i Shqipëri. Sejtje Gjoni O flamur të kam në gjak Je betimi që marr hak Por atë dhe turën flak Je në gjokë si timit lirë Si një lule bukun birë Me ty jam shqiptari lirë O flamur jam shqipëri Jam Kosovë jam qamëri Jam atë dhe jam dashuri Je fuqia një sharkije, je busqeshja një fëmije, rritur në një nëllë një rije. Të valë vite shmot me mot, do këtë babës të jem zot, të mos shohë të në nëslot. Faleminderit. Kam dërin të prezentoj shkollën që është përfajtësuse Valbona Abazi, është shkolla Hajdar Zogu, Fushkruj, do interpretojnë, këto emra. Desila Gjeka, Donaldo Gjeka, Eliona Bushi, Era Derti, Enada Bajrami, Ertenisa Topali, Fionela Jano. Recitime dhe monologje paraqiten këtu. Faleminderit. Përshëndetje, jam Donaldo Gjeka, vim nga shkolla në Nënbiqare Hajdar Zogu Tapiz. Si ditë plota i shtjellej, me edhe erë për mbi atë dhe, një emër gjergje kishë si djeli, tjertë si hënë e skëndërbe, ty përdi e kishë në bikryve, embleme vjetër e qëdiqme, si ku ta dinte që me zbrimve,
të perandor do të ngëtiste. 24 luftra i bëri, 24 vdekje theu. Çka mangët litë të ditë në Gjergji, plëcon të natën së KNB. Pas vdekjes, eshtrat mdanë. Në mira varë të ushtrim, që shkati shumë që e pati, të vetë në kishë, ve Shqipërin. Falendim. Quhe me Jona Bushi, vështron princesha krenare, në çdo gur e çdo kamare, si të fundi trojëran, çdo pëllëm me gjak e lan, dhe e vetë ma jo mbeti për mbi ku, por si deti që he dalgët në rër, tu që një vërsullë në të thërë, që ta zinë në dhe gjallë, po a zihë të një valë, jarë që rja shpetë, tokë me foshtë që zënë e vetë, u vërvit si zog në erë, nga kalaja, në në humner, shkëmë më shkëmë se që cëptua, edhe shkëmbi, ku cëptua, fa në drodhu gjallërua, dhe kujtoj kë shkëmbi barë, se fëmija i sajnë bitë gjallë, dhe që foshtë që ta më kojë, që më mërzuri të pikojë. Përshëndetje, unë që e Mera Derti, jam me varfër por e lirë, ndaj me pëqenë varfëria, kush do e të rojë më mirë, se urdëron do të vetën e thia. Mbreti sigur të më thotë, eja në palat me mua, të gëzosh të ti në botë, do t'i themë, zotë, nuk dua, për të ngrënë e për të pirë, nuk mund të shesë lirinë, i varfëron më mirë, sa i që tonë madhërinë, që më duhet argjendi mua, dua liri dhe ndere, dua të pëj si të dua, jo si të duan të tjerët, kush mund e pësi për të vetë, pësi thot përëndia, nuk ka në këtë jetë, gjë me të vyrë se liria, fanderit. Përshëndetje, shua Martinisa Topalli, poezia ime titullohet Shqipëri o jetë gjatë, e shkruar nga Nain Frashëri. Shqipëri o jetë gjatë, ty të kemi më mdhatë, dhe për ty do të luftojmë, gjerë sa do të trashëgojmë. Për ty, ditë dhe natë, mendojmë gjerë e gjatë. Dikur s'prishës, s'shkreptosh, as drobitësh dhe as rëzosh. Më ke gjithë bukuritë, me të tërë ta mirësinë. Më ke fusha me lullë shumë, lumin të mëdhenë e pa gjumë. Male të lartë të veshura, buzën e detit të sheshëm. Më jetë dritës në dritë, me të tërë ta mirësinë. Shqipëri, të shofë shafalë, të kam mëmë e në ke vashë. Falim dhejtë. Përshëndetje, unë që Meneda Bajrami, poezia ime është poema e mjerimit nga Migjeni. Ka fshat që s'ka përdihet është tërvla mjerimi, ka fshat që të mbet në fyt dhe të zët trishtimi, kur shef i tyra të zbeta dhe syt i shilta, që qikojnë si hi edhe shtrindur të mpita, edhe ashtu të shtrime mbra pa të e mbesin, të tanë jetën e vetë, dhe i sa të vdesin. Mjerimi ka vullën e vetë shumëtume, ashtë në vëriqme, e keshe, e turpshme, bali që e ka, sytë që e shprehin, busë që me kotë mundohen të mshefin, janë fmitë të padijes dhe flitë të përbuzjes. Të mbetu nga të flishta, rrethë për sharkë të ruezës, bitë cilën hëngrin darkën, një sheni pa më shirëshëm, me bakë shëgulluar, gjithmon një pangishëm. Mjerimi s'ka fatë, për ka vetëm zhele, zhele fund e maj, me flamu i shprejse të shkullume, cëptu me dalën bese. Mjerimi tërbon dashurie e pëshore, në përskaje të erta, bashkë me shjej, mi, mica, bi pecka të mykta, të ndyta, të lakta, lakorishen mishna si zhang, të verë dhe pisa, ka përthejn djenjat me fëshisht azore, ka fshojn, përpin, puthen, buzët e ngata, dhe shuet ejtja dhe fëshitet uj, në epshën ka përthyës, kër mbytet vetë vetja, edhe aty, zanë filin të marët, shërptore dhe lypsit, që nesër dhe lindin me nëjnë bush rrugët. Mjerimi në ndritëzën e synit kërthinit, dridhet për si flaka e me kënqirinit, në në të vend të muëm dhe plot mëri manga, ku hje njerëzish dridhen tërmure plëtanga, ku fosh një smume, shanë si shpyrti kështë të ndungë gjitë e shterën të zezë zamë, e kjo prapë shtazanë, ma konë zotë të dreqë, ma konë frytë në vetë,
ma kanë barë në rand. Fosh një saj nuk qesh, për vetëm lëngon. E ama se don, për vetëm alkon. Val, sa i trishtusha më shdjepi skamit, kur fosh një përkundin lotë edhe të fshamit. Njërimi, rritë fminë në hije në shpivet narta, ko nuk më rinë zani lupsis, ko nuk mund të prishe qefi zotrimve, ku bashkë me zonja flenë shtretin të lumnis. Falënderit. Përshëndetje, quhem Fionera Jana, do të prezantoj me poezinë Najm Frashë, fjalë që i rrirë. Në mes tuaj kam qëndruar, e jam duke u përvëluar, që t'ju jap pakës dritë, natën t'ua bëj ditë. Do të tretëm të kullohem, të digjem të përvëlohem, që t'ju ndrim mirë të shihni, njëri tjetrin të njihni. Për ju do të rritë të tretëm, asnjë çik të mos mbetëm, digjem e qajmë me lotë, se dëshirën se duroj dotë. Unë në zjarën nuk e truem, dhe kur s'dua të shuem, po të digjem me dëshirë, sa të mund që ndrim më mirë. Kur më shini se jam tretur, mos pandeni se kam vdekur, jam i gjallë, jam në jetë, jam në dritë të vërtetë. Unë jam në shpirtin tuaj, mos më kini për të huaj, më është falur durimi, andaj po digjem si trimi, sa më ka ënda t'ju bë mirë, të mos mbesni në rësirë. Faleminderit. Re ullur në minder, her pas here në kryet të shikonat të shpat, e mbushën syt me lot, ishte shpata e kastriotove, e mbajtur brez pas brezi për trimave që nxorja jo der. Ah, mor bir, që bëre, ku je o trimi nënës, gjë kur do valdove e flamur i armikun të pështila tona. Qa nëna për të birin, kruja për të zotin, shqipëria për të tanët, papritur hynë një djarë një rije fisnik. Në mos t'je hija fantazme që vjen të gënjeshtë në të mjerë, ti je i birë, ti je gjergjim, fol, fol më se mundo. Gjergjë ullet në gjonë e shkryet në lotë. Polë, unë jam. Ah, mor birë, ditët e këshënë e ka përshtuar gjatë mungesës tënde, armiku që ndropë një koka tona si njëre e madhe, e zezë. Mos o të shtonën, tani jam unë këtu, e gjithë shka dhe të ndryshoj, Shqipëria do t'je e përsëri e lirë. Në kështjela tona do të valbitet kërnar flamurin kuqezit. Dhe armiku do këthet ande nga të ardhur. Le të shpresoj mbiri, se një dit Shqipëria do të jetë i lirë nga armiku dhe njërës të të festoj. Vatani dhe mbiri, jemi në kërnar për ty. Flamurët të huaj u hoqë dhe në Shqipëri buqitën të gjithë njerëzit. Gjergj Kastrioti luftoj për vendin e ti dhe i dha diçka ti që i mungoj. Ishte liria. Bravo. Cili grup është ky, mo? Për çfarë përse jam këtu? Unë e bëra prezantimin, o zë. Po, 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 s'ke fajti. Ishte gjurëm sala. Po, dhe, o rama së shikë. O rama së. Ni na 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 ndi për të drunit, ti mu bash plak i katunit. Ti për të na na sy e dure, ta mbloj djepin me flamure. Tu poftë djalo, zabilë bili,
Ma atnoshka nga sina imi Tytka nana yle drite Të rritë nana për Shqipënie Tytka nana si zotënie Ruju birë mosu karite Nanu Rita, u martova, tani duhet me punu unë për ju Faleminderit për gjithë sakrificat që ke bërë për mu Lumë nana murit djali Veç ma shumë mu shtu hali Zgjohem herët pas bardh drita Nusja qohet nga mbastitja Zdo me ditë sa është sahati Me telefon dorë qohet prej shtrati Nusë qohu fshin venin Unë ja di vetë rënin Nusë e në të në krytë pëlla Rriqa ty e mos boj za Edhe mos e qelë ma gojon Se që dy herë ma prishe lojon Ja nusëja Nusë e qohu bëj e gjelën Aj, jam të pa telenovelën Djalish kretë gjithë dita më pun Nusë, telefon e në gjumë Nusë, veç një fjallë për të them Të pak të ndreqë e kryvatin tënd As për këtë, mos kim e rak Se do flim prap në dark E coj plak se shkoj sa hati Që më bëje darkën gati Se gjithë ditën s'tu kam bëll goja Veç t'u marrë me pun tona Pse t'ka zanë ka shumë hali Qa bëri nusja, qa bëri djali Tash burin po shkoj me telefonu Se me ty s'po muj më me duru Telefonoje, telefonoje Sa i burit është djalim E kam rrit me këto të dur është betu në këtë flamur Se për nanën ty s'të një gjon kur Orime,